Afaresën ndërmë kryesorë, cilët po vizitojnë shtetin e Kosovës dhe që të njëjtit kanë zhvilluar edhe takime me presidentin Vjosa Osmani, por edhe me kryeministrin Albin Kurti. Patjetër, domethënë delegacioni i përfaqësuesve të bizneseve amerikane dhe i përfaqësuesve të lartë të qeverisë amerikane ose të departamentit të shtetit siç i referohemi ne, është ende në udhën amerikane, domethënë kanë përzgjedhur udhën amerikane që të mbyllin aktivitetet e tyre pas një sër takimesh që kanë pasur, siç e thatë ju, me nivelin më të lartë të leadershipit të Republikës Kosovës. Bëhet fjalë për disa prej kompanive më të mëdha që përfaqësojnë interesa komerciale amerikane, duke nisur prej General Electric, prej Honeywell, pastaj është Siemens Energy, edhe janë edhe 5-6 kompani të tjera. Po i përmendim me emër Advent Technologies, Emerson Automation Solutions, Wellington International, edhe përfaqësues nga shoqata e bizneseve amerikane të Evropës qendrore. Zonë Zeka, çka është interesimi këtyre kompanive të investojnë në Kosovë dhe çfarë kushte kërkojnë ose çfarë mundësie ju kanë ofruar institucionet e Republikës së Kosovës për të bërë investime në vendin tonë? Atëherë, ju e thatë krejtë në yrës që realisht kërët e institucioneve tona u kanë folër atyre për përpasit e investimeve në Kosovë, duke nisur nga sistemi për shtatë shumë tatimor, po edhe që asë janë fuqin punëtore, të talentuar punëtore, po ishmangim termit fuqin lirë punëtore, me gjendë se aje që ashtë rëndësishme për kompanit, është që të kenë njerëz të kualifikuar për punë dhe këtë ofron Kosova. Mbi 50% e popullsisë Kosovës është nën moshën 25 vjeçare, gati kemi mbi 90.000 studentë brenda vitit, që do të thotë gati çdo kush ose një përqindje e madhe e qytetarëve të vendit zgjedhin të ndjekin një ose të kualifikohen për një titull akademik, bachelor, master ose tjetër. Në vendin tonë, se do të që po flasim për një fuqi të mirë të edukuar, fuqi që fletë gjuhën angleze, po të jetë në kohë ajo që u afron Kosova, investitorëve të huaj, investitorëve amerikanë në këtë rast, është edhe qasja në tregje, si që është dhe tregun e bashkimit evropian, në tregje të Balkanit perendimor, pra për mes marveshjes për tregtit lirë në Evropën qëndrorë, po ashtu Kosova përfitan edhe nga aranjimet e një anshme preferenciale të rektare, si që është dhe mështetit e bashkuarat e Amerikës, që për shemë dhe shfizuar gëgja mirë nga ona e Devolve Corporation edhe Komoditas me mbi 120 milion euro eksporte, për gjatë një vitit saktuar. Gjitha këtu e më përparësi cilat i ofronë Kosova, dhe këtu e më prezentuar edhe nga ana ju në CEO të ekonomike amerikane, edhe nga ana e përfaqësuesve të institucioneve të vendit. To kompani natyrisht interesin e kanë të sektori energjisë, pra po flasim për një fokus më specifik në sektorin e energjisë. Në Kosovë ka potencialit më dha për zhvillimin e projekteve infrastrukturore energetike, për ashkohë sa ne kemi nisur për dhe, me qenë se jemi në periudat e para të tranzicionit energetik në vend, Kosova është zotuar se do të kaloj ose do të bëjë zëvendësimin e burime fosile me burime të ripërtrishme për gjenerimin e energjisë, dhe natyrisht kjo përfaqëson paraqitje.